sot në mesin ton e kemi nderin ta kemi të nderuarin akademik Frashë Demajn, dhe cilin ftoj në sken që të prezentoj kumtesën e ti. Të ushtrisë shqiptare që trajnojnë në përkushtim rekrutët e Kosovës dhe viseve tjera në vitin 1999. Të ndëruar rekrut pjesmarës, të ndëruar familjar dëshmorë dhe të ndëruar Kosovës, të ndëruar familja Qeku, familja Jesharit dhe familjet e tjera që në momentet e caktuara me interes për kombin, bi tuaj gjetën kurajnë dhe përkushtimin për detajnë zatë. Për të dheut, kumtesën ti me shkurëtër e kam titulluar stërvitit ushtarakën e Shqipëri dhe hyrja e rekrutve të armatosur në Kosovë në ndrejtimin e Sali Çekaj. Brenda disa minuta është shumë e vështirë që të thuash gjithat e që të donë, dhe të përmledhesh fakte të rëndësishme historike, por unë kam bërë përpjekje që telegrafikisht brenda këtij minutazhi të them disa fjalë për kontributin e rekrutëve, ty grupeve dhe rekrutëve në interes të çështjes së Kosovës dhe çështjes kombëtare. Pas largimit nga Kosova dhe vendosjes në Gjermani, veprimtaria e Sali Çeku zhvillohet në dy drejtime. Angazhimi i tij politik në kuadër të LDK-s dhe iniciativa për mobilizim ushtarak me trupa vullnetare për të mbrojtur Kosovën nga agresioni serb. Në funksion të kësaj, Sali u thoi në Shqipëri dhe u bashkua me vullnetarët që venin nga të gjitha misë shqiptare. Rekrutet të cilët filluan ushtrimin ushtarake ishin grupi i parë i ushtarëve të Republikës së Kosovës dhe pararëndëse e forcave të armatosura të Republikës Kosovës dhe ushtrisë lirimtare të Kosovës. Koordinatori i grupeve të stërvitjes ishte Sali Çeku, i cili mbante lidhje me institucionet e Kosovës dhe ato të Republikës së Shqipërisë. Qeveria e Republikës së Shqipërisë ofroi gjithë kapacitetet fizike dhe kadrovike që grupet e rekruteve brenda një kohë të shkurtër të stërviteshin sa më mirë që ishte e mundur për të qenë të gatshëm për sfidat që i prisnin në Kosovë. Nga këto grupe dolën kuadrat e parë që përbënin grupe përthan të luftës guerrilla në Kosovë dhe ishin aktelet kryesorë të grupit të Dugaqinit që koordinojnë nga Sali Çeku, grupit të Drenicës nga Ademi Jashari, grupit të Llapit që kryesojnë nga Zahir Bajaziti dhe grupit të Ferizaj drejtuar nga Ahmet Hoxha. Rekrutet shqiptarë të arritur në Shqipëri nga të gjitha visë shqiptarë dhe nga diaspora u akomoduan në Tiranë. Ata dhe të fillonin stërvitjet në kazemat e ushtrisë shqiptare. Vendimi i Ministrisë së Mbrojtjes, të cilës i ka parapri një marrëveshje gjentëllmene në mes të presidentëve të Kosovës Ibrahim Rugova dhe të Shqipërisë Ramiz Alia, ishte që këta rekrut të stërviteshin në kampin e Surrelit, larg syve të opinionit publik dhe ambasadave të huaja. Si pas planit dhe programit të detajuar nga Shkolla Ushtarake e Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë, në Surrel, rekrutet do të përgatiteshin që nga ushtrimet fizike, gjenjo, mbrojtje kundrajore, artilleri dhe gjuajtje me armë të kalibrave të ndryshëm. Vendimin për lejimin e stërvitjes ushtarake dhe vendin se ku do të mbaheshin ato e lëshoi Ministri i Mbrojtjes Perit Leteta, kurse përgjegjës i kampit u caktua zëvendës Ministri Halil Hyseni. Grupi i parë në kurve zbarkoi në Shqipëri në fillim të dhjetorit dhe u prezentua përmes Zymer Berishës,
një aktivist i shuar dhe përfaqësues i zyres së Kosovës në Tiranë. Berisha i njoftonte përgjegjësit se udhëhec i grupit ishte Sali Çekaj. Për të qenë më efikas në ushtrime ushtarake, rekrutët u ndanë në dy grupe territore. Një grupe drejton të Kastriot Hoxha, u ndjes pas sepse Kastrioti nuk i tanë, kurse grupin tjetër oficeri Senimeri. Gjisa pedagog si Yli Mici, Armand Marku, Ramazan Celia, Lakja, Tanxhika, Eduardi e të tjerë të katedrës së shkollës ushtarake, u morën me pjesën e ushtrimeve që nga përgatitja fizike deri në nivelin më të lartë të stërvitjes me armë dhe artilleri. Përgjegjës për drejtimin e gjithë stërvitjes ishte caktuar oficeri me eksperiencë dhe njohësi i mirë i fushës ushtarake Çani Abazi. Ushtrime ushtarak të rekrut dhe shqiptar brenda fazës 60 ditore të stërvitjes i kishte rënë në gjurmë ambasada Jugoslavisë dhe ajo e Rusisë. Ambasada ruse madje kishte dërguar notë proteste qeverisë shqiptare duke akuzuar se po bënte diversion ndaj shtetit fqinj duke përgatitur agresion përmes eksponentëve të caktuar me Komisi Shqiptare dhe Shtetësi Jugoslave, siç ishin shqiptarët nga Kosova, Lubina e Preshevës dhe nga Maqedonia. Edhe Jugoslavia kishte ngritur denoncime, pra në përbës nuk e akuzuar se Shqiprin se po përgatiste, në thoi za grupe terroriste kundër ushtrisë dhe policisë së saj. Pas 30 ditë ushtrime ushtarake, shumica prej rekrutëve u kthyen në vendin prej nga kishin ardhur, kurse rreth 33 prej tyre u nisën drejt Kosovës. Ata me vete kishin armë të lehta, rreth 75 pushka automatike, kalashnikov, municion dhe bombadore. Qëllimi i fuqjes së ushtarëve dhe armatimit të shkëpimit të bërthamave të para të rezistencës ushtarake në Kosovë kundër regjimit të Beogradit. Sali Çekaj ju besuar roli që t'i prind të grupit të parë, i cili pas stërvitjeve do të rinë të në Kosovë, i armatosur duke respektuar hierarkinë dhe rregullat ushtarake. Arsyet se Saliu do t'i prind të këti grupi ishin të ndryshme, por thelbësore ishte gatishmëria dhe njohurit ushtarake që kishte, me që kishte qenë edhe oficer rezervë. Arsye po ashtu kuptim plotë për rolin e prisit, ishte fakti se Saliu e njihte mirë terrenin malor dhe bjeshkor në marshullën që do të ndiste grupi armatosur për të kaluar kufirin nga Shqipëria në Kosovë. Sali Çekaj dhe Zymer Lulli kishin udhëtuar nga Shqipëria në drejtim të Kosovës për bërë shtreg për ushtarët dhe municionin që duhej të kalonte përmes njerëzve të caktuar dhe familjeve adetare. Nga Zvicra me aeroplan në drejtim të Kosovës kishte udhëtuar edhe Sain Tahirin që së bashku me Gjermain Berishën e kishin për detyrë të pritnin grupin e parë prej rreth 33 vetave që do të vinin të armatosur nga Shqipëria. Saimi, Gjermaini dhe aktivistë të tjerë kishin për detyrë të vëzhgonin edhe lëvizjen e forcave serbe, qofshin ato të policisë apo të ushtrisë. Ata në kontakt me Saliun e kishin sinjalizuar këtë fundi që të mos nisej, sepse kishte lëvizje shumë të mëdha të ushtrisë e policisë, sidomos rreth kufirit në zonën e Rekës Keqe, deri në Jonik dhe Pobërç. Për arsye sigurie, Saliu e ndryshoi marshrutin duke kaluar përmes një shtegu më të gjatë për më të sigurt dhe në vend se të arrinin për rreth 3 orë sa ishte planifikuar, udhëtimi zgjati 9 orë në përbleshje në malet të Fërbisura për të arritur me 20 orë 1991 rreth orës 5 të mëngjesit. Pas hyrjes në Kosovë, grupi drejtuar nga Sali Çekaj u vendos në fshatin Voksh në shtëpinë e Salit dhe Abdyl Panxhajt. Të lodhur nga rrugëtimi e lënë armatimin, do ndanë në tri grupe. Një grup arriti në Beleg, bashkë me Sami Tahirin, që ishte pjesë e grupit, kurse të tjerët u vendosën në Kodrali, në shtëpinë e Osman Ferizit, Hasan Ferizit dhe Shkenzen Gjonit. Në mesin e 33 ushtarëve që kaluan kufirin në mëndër e Sali Çekaj, ndodhe edhe Adem Jashari, Ilias Kodra dhe emrat të tjerë një urë të luftës. Ushtarët pasi pushtuan në Beleg dhe Kodra
Vali u shpërndan se cilë për shtëpit e veta për të rukëthyër pas dy javësh në kushtën më të favorshme për të marrë armët dhe municionet. Në ndërkohë, nga vokshi armatimi ishte bardhur në Poberç për të vendosur në shtëpinë e Fadil Tolaj. Kjo revizje bëjmë me qëllime strategjike që eventualisht të mos zbuloj vendi dhe shtëpia ku ishin në armatimet, sepse mund t'i bindë në gjurëm të policia sërë. Pas disa ditësh, armatimi u bardhë sërish nga Poberçja në Berliç në shtëpinë e Sariçekut. Aty, Sain Tahiraj, Gjemaj Berisha dhe Sami Tahiraj i morën 34 pushka automatike, Kalashnikov dhe i shpërndanë së bashku me grupin e Deçanit, ku bënin pjesë dhe Osman Ferizi, shkencë në zoni e Asan Ferizi. Një kontribut të madhë dhe këtë kohë kishin edhe Ismet e Bajram Tahiraj si dhe Abdil Mudhishi, të cilët ndihmuan në vëzhgimin e situatës dhe krijimin e kushteve për bartjen e armatimit dhe për komunikim në mes të aktivistëve në komunën e Deçanit. Pas qetësimit të situatës me kushte më të favorshme dhe veprimin për të marrë armatimit e sjellur nga Shqipëria, kishin ardhur nga grupi i Drenicës Adem Jashari, kurse nga grupin e Llapit Xhafer Zena. Saliu, Saimi dhe aktivistët e ushtarë të tjerë i kishin përgatitur Adem Jasharit dhe Xhafer Zenës, 13 pushka automatike, Kalashnikov, si dhe një numër të karikatorëve me municion. Ademi dhe Xhaferi kishin udhëtuar me një veturë të tipit Opel Ascona. Pasi kishin ndarkuar bashkë në momentin e nisjes për në Drenicë e në Llap, i fusin 12 Kalashnikov në gepekun e veturës, të cilën do të drejton të Xhaferi, nërsa Ademi të ullej për parë në anën e djathë, me qëllim që të ishte i gatshëm për situatat të papritura. Ademi mbandi një Kalashnikov në prehër pa e fshehur fare. Kur e sugjeruan Ademin ta maskonte pak Kalashin, a ju përgjesh, dhe citoj. Me gjithë këto pushk me veti, për gjallë s'ka kush që mënarë, mëllë citati. Kështu Adem Jashari dhe Xhafer Zena, ta është ishtë rëzimë. Unisin për të arritur të sigurt në destinacionin që kishin verifikuar. Këta rekrut, ushtarë të Kosovës, filluan të parët aksionet guerile kundër forcave policore serbe në territorin e Kosovës. Grupi i Llapit kishte organizuar sulmin e parë mbi punktin e policisë, qysh në vitin 1991. Saliçekaj, me grupin e Deçanit, e sulmoi patrullën e policisë serbe në aksin rrugor Deçan-Lumbardh. Ndërsa, Adem Jashari me Hamzën organizojnë rezistencën në Prekaz, në shtëpinë e tyre, ku se rezultati konfrontimit ishin të agosur dë milicë serbë. Në këtë kohë në Drenicë ishin mjaft aktiv edhe vëllezërit Beci nga familja e bajraktarit të Llaushës. Ky ishte organizimi parë masiv ushtarak në personalitetet të shquara, disa prej të cilëve u bën bartësit kryesor të rezistencës dhe luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës deri në zhvillimin